beide fjallën kuvend por në respektin tuaj që jeni këtu. Për t'i dhënë përgjigje pyetjeve që presidenti i Republikës teksa ju friksit u shpreha nëse ju e prekni 5 qershorin, pra e konsideron të prekur tashmë me votën tuaj, do ta shihni në çdo shesh të Shqipërisë. Ju trem përballë me Ilir Metën në shesh. Pyetja ime që mbetet pa përgjigje akoma është çfarë borxhi i ka më Shqipëria Ilir Metës. Me të gjithë historinë e saj, Shqipëria nuk i ka dhënë asnjë tjetri çfarë i ka dhënë pa kursim Ilir Metës. Cilin e ka bërë kryeministër, e ka bërë kryetar kuvendi, e ka bërë edhe president. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët akoma për Ilir Metën? Kjo është pyetja. Një njeri që fatkeqësisht nuk ngopet dhe nuk ndalon së ngatruar i dynjan. Pse? Çfarë do Ilir Meta akoma nga Shqipëria? Nuk e kuptoj. Kjo është ajo që mbetet. Është përshtypje e gabuar apo ju preferoni si kundërshtar politik patën për debat Ilir Metën shumë sa Lulzim Bashën? Ka më shumë adrenalinë mes ju dhe zotit Metën debat publik elektoral dhe sa zotit Bashën? Do bën një pyetje që lidhet me energjinë e vendit dhe me energjinë që ka nevojë gjithsekush për të ecur përpara apo do bëni mati dhe adrenalinës time tani, s'e kuptoj. Më falni, në datën 30 kori, kur janë miratuar ndryshimet kushtetuese, ju jeni shprehur se do të bëni një hapje listash reale, sepse jeni forca më e madhe politike dhe ju do t'u jepni mundësi shqiptarëve që të zgjedhin të përfaqësuesit atë që ata duan. Formula e Partisë Socialiste, sipas kësaj formule, edhe një kandidat që qytetarët mund ta duan dhe mund të ketë marrë 7000 vota, nuk e kalon pragun dhe ndërkohë në vend të tij në parlament kandidat që mund të ketë marrë dhe 100 vota nga lista e kryetarëve. Pse nuk e keni mbajtur premtimin për shqiptarët? Atëherë, s'parë njërë, ku flasim për formula, do të thotë që flasim për preferenca në mënyrën se si bëhet hapja e listave. Së dyti, ne nuk shpikim formula, formulat i ka shpikur bota për paranesh, dhe ne kemi studiuar si funksionon sistemi listat hapura në Europë dhe në vëndet demokratiket botës. Kemi parë disa mekanizma dhe nga këto mekanizma kemi zjedhur këtë mekanizm ku gjithkujt i jepet mundësia të marë votat, gjithkujt i jepet mundësia të bëhet përfaqësues i popullit në kuvend, gjithkujt i jepet mundësia të konkuroj, por në të njëjtën kohë edhe partia politike e cila ka përgjegjësin t'ju paraqes njerëzve një skuadër, ka të drejtën që të ndërtoj paraprakisht formacionin e vetë që pastaj konsultohet me votusin dhe votusi përcakton kush hynë dhe kush nuk hynë në fush. Kështu që tek formula mund ketë diskutime plot, mund ketë dalime plot, por në fund fare standardet janë të garantuara. Askush sot me këtë ligj nuk hyn direkt deputet, siç ndodh dhe me listat e mbyllura, pa marrë pëlqimin e popullit. Askush sot me këtë ligj nuk është i përjashtuar pa hyrë akoma, siç ndodh me listat e mbyllura ku ishte në pjesën poshtë pjesës fituese, por nëse merr pëlqimin e popullit mund të hyjë. Kështu partia politike dhe në këtë rast partitë mëdha në radhë parë, të cilat kanë përgjegjësinë të qeverisin, kanë përgjegjësinë të udhëheqin, kanë përgjegjësinë e madhe të vendosin, se janë partitë e vogla që kanë përgjegjësinë. Partitë e vogla kanë thjesht dhe vetëm pazarin e tyre. Partitë mëdha ndërtojnë një formacion duke vendosur burra, duke vendosur gra, duke vendosur njerëz nga fushat ndryshme të jetës, duke vendosur njerëz që do vinë në parlament, të bëjmë punën në komisionin e ligjeve, të bëjmë punën në komisionin e ekonomisë, të bëjmë punën në komisionin e
e bujqësisë, të kulturës, të medias, të gjithë komisionet, të sigurisë, dhe që kanë një formim dhe kanë një eksperiencë. Por nuk thotë sigurisht në fund është votuesi që vendos. Nuk kam thënë për ekipin, ju flisni shqiptarët, do të gjetin vetë përfaqësuesit e tyre. Tani ka barriera. Shqiptarët shumë të mëdha në këtë. Shqiptarët do të zgjedhin vetë përfaqësuesit e tyre përsëri. Patjetër, ajo që kam thënë është kjo që po ndodh sot. Shqiptarët do të zgjedhin, patjetër, nuk diskutohet. Është një zgjedhje që në fund e kanë shqiptarët dhe ju do të shikoni, do ta shikoni mbas zgjedhjeve që do të ketë konkretisht raste kur kjo do të provohet, siç provohet në vende të tjera. Patjetër. Zoti kryeminist, pse ju ulët pragun nga 3% në 1%, ndërkohë që ju e ka akuzuar partitë e vogla si shushunja vetëm përfituese nga financave të shtetit. Shushunja nuk e përdor, nuk e përdor fjalën shushunja, e bë shumë më shë shushunja shantazh, po janë dy gjëra ndryshme. Fjalën shushunja nuk e përdor vetëm se kam kështu, e kam stres nga koha kur përdori për propagandën komuniste dhe që ushin shushunja armiqtë e popullit. Atëherë, opinioni im për partitë e vogla është ai që thash, e kam thënë më parë, s'është sekret. Por opinioni im nuk mjafton. Sepse unë nuk jam as diktator, as autokrat dhe as pak i ngjashëm me ata të cilët më hidhen mua duke folur për veten e tyre. Që do thotë që ne hymë në një proces kompromisesh. Dhe dua s'dua unë, Partia Demokratike është realitet politik, nuk është një dhe ju është kelet marrëveshjen me Partinë Demokratike. Po ja përgjigje kolegut, Ambrozia. Bashkë kemi një pakt paqe të përjetshme, kështu që mos përfitoj nga kjo dhe pengon përgjigjen për kolegun. Ne kemi për të ndihmuar për të. Faleminderit. Pra, ne hym një proces kompromisi. Partia Demokratike, si thash, nuk është një realitet që mund të fshihet nga tryeza, thjesht vetëm sepse ka fshirë vetë nga parlamenti. Është partia e dytë, është partia që do të konkurrojë në zgjedhje dhe ka drejtën dhe ajo të ketë, jo vetëm opinionin, po të ketë vendin e saj në një proces kompromisi. Por dhe këta që janë këtu, pavarësisht se janë këtu në mënyrë aksidentale, si rezultat i faktit që Luzim Basha humbi rrugën dhe duke humbur rrugën haroi derën e parlamentit, kanë të drejtën e tyre si pjesë e procesit. Kështu që ishte kërkesa e tyre që pragu të ulej. E bëm një ulje para prage nga 5 në 3, ishte shumë 3, tani është 1%. 1% pragu, tani më falë, që janë këto parti që edhe me pragu 1%, klithin e ullërin, e kapin podiumin, e kapin mikrofonin, kur as kanë as 1%, që duan ta në kuvëndë e Shqipërisë? Të dalin të marrin votat dhe ka gjithë, shëthjesht. Për të marrë votën e tyre pro, edhe një deputetve të opozitës i votuan pro kodit zgjedhor dhe pjesa tjetër e kolegve i quajti tradhtar, të shitur. Po pse që nga o janë bler, o janë tradhtar? Ka dhe një tjetër më të thjesht, që kanë opinionin e tyre të ndryshëm nga opinioni i disave atje. Ata atje nuk janë formacion politik i rregullt siç ishte PD-ja apo siç ishte opozita më parashme në parlament, që ishin formacione ushtarake që çfarë thot njëri e përsërisin tjerët. Ata janë një konglomerat njerëzish, kanë opinione ndryshme, kanë qendrën, janë 4, 5, 6 sa janë grupe parlamentare, ka edhe ca që s'kan grup dhe bëjnë grup sipas rrethanave, kështu që pse duhet jetë kjo kështu? Si ka mundësi që çdo gjë në këtë vend që nga ose i shitur ose i bler, jo më xhan, nuk është kështu. Ju keni opozita bashkuar dhe ju ka akuzuar që në votimin e një anshëm që keni bërë sot në parlament, ju keni mbyllur derën integrimit të vendit në Bashkimin Evropian pasi BE-ja ka kërkuar një reformë zgjedhore konsensuale. BE-ja nuk ka kërkuar një reformë zgjedhore konsensuale. U është shkruar në asnjë rresht. Gjithë përfshirëse është mua. Më gjithë përfshirëse se kaq nuk ka pasur ndonjëherë. Nëse ju mbani mend ndonjë reformë në historinë e këtij vendi elektorale ku janë përfshirë dhe ata që janë fare në parlament dhe janë dëgjuar të gjithë, ma kujtoni, mua nuk më kujtohet sepse nuk ka pasur në fakt. Gjithë përfshirja nuk do të thotë që në fund o të bien të gjithë dakord 100% me të gjitha gjërat.
o gjëja nuk bëhet, dhe as nuk do të thotë që kush bërtet më shumë, kush shan, kush akuzon, kush shantazhon, do fitoka. Nuk ndodh kjo me PS-n, unë habitem si nuk e mësuan akoma. A ju kujtohet ju në një rast për ndryshime kushtetuese apo të kodit zgjedhor në mënyrë të njëanshme pa konsensus PD-PS, më falit, nuk unë nuk kujtohet asnjë rast se PD dhe PS ta kanë ndryshuar ndonjëherë kodin elektoral ose kushtetutën pa konsensus njëra tjetrës. Unë kujtohet asnjë rast në të kaluarën ku PD-ja ose PS-ja nuk kanë qenë fare në parlament dhe votat për të bërë kodin i kanë pasur të tjerë. Unë se kujtoj, e kujtoni ju? Jo. Zoti Soreka, për të vazhduar në linjë me kolegen, ka bërë thirrje që të gjitha ndryshimet në kodin zgjedhor të bëhen në Këshillin Politik. Ju tashmë, ju nderin e kësaj marrëveshje e keni mbajtur, siç thotë zonja Jurikim? Kjo është bisedë e te kaluar, sot votohet, gjithçka mbaron dhe do ta merrni përsipër përgjegjësinë për votimet e njanshme të kushtetutës të kodit. Nuk ka votime të njanshme të kushtetutës të kodit. Po njanshme është zoti kryeministri se ata persona nuk përfaqësojnë votën e opozitës aty, as të PD-s as të. E keni thënë dhe ju përderisa jeni ulur në tryez me partitë që janë jashtë. Këtë e thoni ju, por ata janë aty. Ata janë aty dhe ata kanë votën. Dhe më fal dhe konsensusin për votën e përcakton kushtetuta, nuk e përcakton lumturia e lulit apo depresioni i lirit, e përcakton kushtetuta. Nëse janë 84 vota aty, kalon kodi zgjedhor. Nëse janë 93 vota aty, kryshon kushtetuta, është shumë e thjeshtë, e përcakton kushtetuta këtë, e kanë zgjidhur ata që kanë bërë kushtetutat më parë, se si ka përcehen momentet kur dikush çmendet apo bën sikur çmendet, dhe kërkon të marrë peng gjithë dynjan me idenë që pos dha i konsensus, vendi duhet të rritet presi atë, ose aq më tepër akoma duhet i bëj shefin atij. Kjo është ju vetë keni thënë që Partia Demokratike dhe LSI kanë votuesit e tyre, po, ata persona që janë aty kanë marrë mandatin fal PD-s dhe LSI-s dhe ju prandaj jeni ulur në tryez. Pse shkelët marrëveshjen? Pse duhet bëni ndryshime të njëanshme? Ata kanë marrë mandat. Kulisat nuk i hapet. Ata 100%. Ata kanë marrë mandatin nga Monika dhe nga Luli, nuk kanë marrë nga unë. Po, nuk kam zgjedhur unë ata. Votën e opozitës që doli në sheshe kërkon të largimin tuaj. Këtu nuk vota që jepet në parlament nuk është e vlefshme kur ka fotografi me shesh mrapa ose kur ka fotografi tek pull mrapa. Vota atje është e vlefshme mbas mandatit. Mandatet ata i kanë marrë nga Luli dhe nga Monika. Se a i dëgjojnë as i dëgjojnë, a bëjnë me kokën e tyre, kjo është puna tyre, nuk është puna ime. Ajo që ne duhet bënim dhe që po e bëjmë është të kalojmë reformën zgjedhore. Pa konsensus. Të kalojmë reformën zgjedhore në parlament, siç thot edhe dokumenti i Bundestagut, siç thot edhe Bashkimi Evropian. Por do bëni pa gjithë përfshirje. Në parlament, siç tha ambasadori i Bashkimit Evropian. Në parlament me votat që përcakton kushtetuta. Edhe një herë mos më kërko të them 10 herë një gjë. Gjithë përfshirja do të thotë që të gjithë janë përfshirë në proces. Nuk do të thotë që në fund të dalin të gjithë dhe të votojnë 100% me çdo kusht, sepse për fat mirë koha e votimit 100% ka vdekur në dhjetor të vitit 1990. Nuk arritëm do të kemi 100% konsensus. Çfarë duhet bëjmë? Duhet të rrim dhe të presim apo duhet bëjmë siç thotë palestra, si që thot palestra e shtangës në presidencë. Nuk e bëjmë do këtë gjë, duhet vazhdojmë për para, dhe kush ka vota, burëm të vi, sheshish aty, skuadrat të zbresin aty, të marrin votat, edhe në parlamentin e arshëm, të vinë të gjithë me mend në kokë, mos bëjnë më gabimet që bënë. Kaqë. Bën një reform tjetër zgjedhore. Zotë kryeministra, ju ra bindja Italia, opozit parlamentare. Italia ka bërë, në mos gabohem, 5 reforma zgjedhore në 5 apo 6 legislaturat e fundit. I ka bërë të gjitha me shumicë të thjeshtë. Sot që flasim, Itali diskutohet ligji i ri zgjedhor mes forcave që janë në qeveri dhe as nuk e ka kush mendjen thot prit njerëz se a janë as janë dakord ata që janë në opozitë.
Greqia kishte një lizë zgjedhore që prej 40 vjetësh ishte në këmbë, erdhi një kryeministër dhe një shumicë, e ndryshuan. Erdhi tjetri mbrapa, flas për Tsiprasin dhe Mitsotakisin, e ndryshoi prapë. Ne kemi bërë maksimumin e maksimumit të maksimumit që të arrim një rezultat konsensual në një proces gjithë përfshirë. Procesi ka qenë plotësisht gjithë përfshirë, rezultati nuk është plotësisht konsensual, por ama, në këtë proces mos haroni një gjë se këtu është çudi e madhe. Partia Demokratike ka fituar komisionet siç donte dhe sapo do votojmë edhe ata që do Partia Demokratike. Ndërkohë që ne i çojmë Iliru Smailin dhe i themi hajta votojmë bashkërisht Iliru Smailin, zëvendës kryeminist Sali Berishës, ministri i drejtësisë i Sali Berishës, një person që sa herë ka hyrë në atë foltore ishte tamam shëmbulli për mua i admirueshëm në një pikpamje si kundështar i gjuhës që s'ka kocka apo kocka thyen, por ndryshe nga këta dhe nga shumë të tjerë që janë aty, nuk thyen te platformën mbajtëse të edukatës. Nuk e duan Iliru Smailin. Imagjinoni që ne të ishim imagjinoni, po mirë, ne nuk do e merrim te shupi sot kryetarin e komisionit. Çfarë kërkoni? Çfarë kërkoni nga ne? Ta merrnim aty te dera shupit dhe t'i thoshim hajde vllase, na duhet konsensusi me këta dhe fututi atje? Ne zgjodhëm një njerëz që s'ka lidhje me Partinë Socialiste. Dhe që ka më shumë lidhje me Partinë Demokratike se me Partinë Socialiste. Kështu që nuk e duan. Okej. Okay. Nga ana tjetër, komisionet i donin politike. Ne nuk i donin politike, po i votojmë. Këta tjerët këtu s'duan pragun 5. Nuk e duan as 3, duan një, okej, okay, merrni pragun 1. Duam që kryetari, se këta vetëm kryetari janë këtu potencial, do bëjnë gjithë nga një parti të konkuroj në më shumë se një qark. Dakord, sa doni? 4. Merrni 4 qarkë, doni 12, fakt, po 12 s'pun bëj. Që të kishim 12 palë lista me 12 në kryet listës që ishin po i njëti njeri. 4. E kanë vëndet e tjera, nuk është një gjë që se ka askush, merrni bëni. Tashim falë, po si u bëga kjo që duhet me e dhëndë gjithë dhe që kërkojnë dhe kur janë dhe në kundështime njëri tjetëri, dhe Partia Socialiste që duhet bëjtu, duhet rije vetëm jep, edhe në fund, kush fiton? Po nuk fitoj Partia Socialiste, nuk fiton Shqipëria, duhet a kuptoni këtë gjë. Është e vleshme kjo për dje, e keni parë sa ka fituar Shqipëria kur ka fituar Partia Demokratike, për jashto momentin e parë të ndryshimit math, po aty Shqiptarët nuk i njifnin akoma se qa janë. Kjo është e vleshme për sot, kjo është e vleshme edhe për mot, pastaj më tutje, të shojmë. Nësa ata nuk nxjerrin përfundimin që ju mungon, që Shqiptarët nuk janë budallëj, do rrinë në opozit, jo lista të mbyllura, të hapura, të shqyera, të vullosura, të zarfosura, por edhe sikur të hiki unë fare, të hikim ne fare, ta lësh lulin të dali vetëm, mos ketë fare opozit, Shqiptarët nuk ja japin mandatin që të jetë kryeministër, dhe për më tepër tani kështu si erdhi kjo punë, si ajo që jep një të marrësh dy, këtu kush jep votën për lulin me Ilirin, mos haroni, me Ilirin. Zoti kryeministër, pse ndryshuat formulën?